Thënie gjigande nga Ibn Kajim. Katër gjëra të pengojnë të kuptuarit dhe zgjuarsin: ngrënje e thartësirave dhe pembe vazhdimisht, gjumi në shpinë, brenga dhe pikëllimi. Katër gjëra semurin trupin: të folurit e shumët, gjumi i shumët, ushqimi i shumët dhe marrëdhëniet seksuale të shumta. Pesë ngritin pesë. Modestia ngrit dietarët. Pasuria ngrit largon poshtrimin. Heshtja ngrit largon gabimet. Dhe shakaja ngrit largon vështirësit. Pesë njihen me pesë. Pema me frutat e saja. Shoku në ditë të vështira. Besimtari në sprovim. Dhe bujari në kohra krizash. Pesë mbysin pesë. Shpifja të vërtetën. Pasuria të metat. Devotshmëria epshin. Përmendja lëmoshën. Dhe nevoja varfëria. Parimet. Pesë shpinë në pesë. Shikimi në prostitucion. Lakmia në pendim, keqardhja. Pajtimi me atë që ta jep Allahu në kënaqësi. Udhtimi i shumët në njohuri dhe polemika në armiqësi. Pesë i rrisin pesë. Zjarri nga kashta, byku. Dyshimi nga mendimi i keq. Vrazhdësia nga mos bamirësia. Armiqësia nga mos falja. Dhe shkëputja e marrëdhënieve nga mos pyetja: se përse kjo është kështu e kështu. Pesë sjellin lumturi. Fëmia i ndershëm. Gruaja e ndershme. Shoku i mirë. Besimtar i banirës. Dhe dietar i zgjuar. Pesë zbukurohen me pesë. Shëndeti me jetë të mirë. Udhtimi me shoqëri të mirë. Bukuria me moral të mirë. Gjumi pa probleme paraprake. Dhe nata me përmendjen e Allahut. Pesë gjëra e kanë jetën e shkurtër. Nxënja përmendësh në pleqëri. Të folurit me teori të pavërtetuara supozime. Begatit me mendje matësi dhe mohim të së vërtetës. Shoqëria e udhëtimit dhe këshilla nga raste tragjike. Pesë sjellin pesë. Ulja e shikimit sjell virtytin. Turpi sjell të mirat. Të folurit e butë sjellin kërkesën. Dhe hidërimi sjell keqardhjen.